Një material i jashtëzakonshëm për mos të humbur për të 12 qenjat zodiakale. Ngjyra që ju përshtatet bazuar në shenjën tuaj të zodiakut. Për ta zbuluar, qëndroni me ne në këtë video të Publialp. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojnë në kanalin tonë të YouTube-it në Publialp duke bërë subscribe. Do ta nisim me një vëmendje të veçantë tek shenja e dashit, por ne dëshirojmë t'ju ofrojmë një zgjidhje. Lëreni shenjën tuaj të horoskopit që të përcaktojë ngjyrën e flokëve tuaj të ardhshëm dimëror. Nëse do të pyesni një stilist se kur është koha më e mirë për të lyer flokët, shumë prej tyre do të thoni në dimër. Kjo jo vetëm se është sezoni i motit të ftohtë, sjell ide kreative dhe të reja për të provuar, por nga krau tjetër ka më pak agresor të jashtëm, faktor si dielli, uji i kripur, klori, i cili mund të dëmtojë ngjyrën për të cilën sapo keni shpenzuar kohë dhe para. Për dashin, edhe nëse doni të ndryshoni shpesh pamjen tuaj, vendimi për një ndryshim në lukun tuaj nuk është as pak i lehtë. Andaj, në këtë video të Publialp do t'ju tregojmë një zgjidhje tepër interesante. Lëreni shenjën tuaj të horoskopit që të vendos për ju. Për shenjën e dashit, si një dash me energji shumë të gjallë, një person i apasionuar si ju ka nevojë për një ngjyrë flokësh, i cila mund t'ju bëjë që të ndiheni i gjallëruar sa herë shiheni në pasqyrë. Demi. Ideja për të ndryshuar tërësisht pamjen tuaj në këtë sezon mund t'ju trëmb, kështu që provoni një ndryshim delikat me taktikën e fijeve. Binjakët. Kjo nuancë me tingull të ëmbël do të ishte ngjyra e flokëve karamel. Në ngjyrën e flokëve karamel do të ishte mendoshta me një bazë kafe duke krijuar një ngjyrë jo bionde, por as brune. Është një ngjyrë e cila mund të jetë me një anë të ngjashme me personalitetin tuaj. Gaforia, e zezë me shkëlqim, është tepër e mahnitshme për një ngjyrë flokësh të re, e cila mund të krijojë një personalitet, qoftë për meshkujt, por dhe për vajzat, mund të ndryshojë dhe të gjithë humorin tuaj. Trendi me ngjyrë të zezë me shkëlqim është zgjidhja perfekte për ju të dashura gafora. Luani. Nëse dikush do donte t'i bënte flokët roz, do të ishte një luan. Kjo do të siguronte që të dalluheshit nga një turm ashtu sikurse juve ju pëlqen. Virgjëresha. Ngjyra moça. Si një virgjëresh, mund të jeni hezituese ndaj ndryshimeve drastike të bukurisë për shkak të personalitetit tuaj të rezervuar. Trendi i ngjyrës së flokëve moça do të tregonte që të ndryshoni disa gjëra pa u larguar shumë nga ngjyra natyrale. Peshorja. Një ngjyrë marmalat. Peshorja mund të jetë paksa e pavendosur, kështu që do të dëshironi të bëni një ngjyrë flokësh e cila mund të vazhdojë ta ndryshoni derisa humori juaj evolon dhe sezoni përparon. Trendi i ngjyrës së flokëve marmalat do të ishte një opsion i shkëlqyeshëm për ju, sepse mund të duket si personalizuar dhe përshtatet sipas shijes suaj, duke shtuar sa më shumë nuanca. Akrepi. Akrepat janë kreativ dhe tepër të pavarur sepse ngjyra e flokëve mushroom brown do të jetë gjithashtu e pakuptimt dhe do të përfshijë nuanca të ngrohta dhe tepër të ftohta paralelisht, kështu që do të përshtateshin të gjithë nuancave të lëkurës tënde. Shigjetari. Trendi i ngjyrës së flokëve që thyen bazën. Si shigjetar, ju jeni tipit i personit që pëlqen të hyjë në sallon dhe të lini stilistën tuaj të bëjë gjithçka që do të dojë për një aventurë e cila mund të ketë rrjedhjen e të qenurit stilist. Një buzz breaker do të shkonte për ju. Është një trend i përsosur për ju dhe tingëllon e guximshme do të japi një pamje krejtësisht tuaj në varësi të ngjyrave që mund të përdorni. Në krau tjetër, në lidhje me shenjën tjetër zodiakale, do të ishte pikërisht Britsjapi, e cila do të preferonte ndoshta deri diku trendin e ngjyrave bionde. Shumica e njerëzve që pëlqejnë të jenë të ngrohtë në dimër, Britsjapëve nuk u pëlqen që të përzihet nga turma. Trendi i ngjyrës së flokëve bjond do të shkonte pikërisht për një shenjë të Britsjapit, e përsosur për ju sepse ka një pamje neutrale dhe klasike. Ujori, ngjyrë ngrohtë dhe natyrale.
Një ngjyrë flokësh e ngrohtë me pamje natyrale është perfekte për ujorin miqësor dhe të ngrohtë. Përzien nuanca delikate të biondes dhe të kafes dhe shumë lehtë me një bazë bruna. Momenti për të komentuar shijen perfekte për peshqit. Për ju peshq të dashur, thuhet se trendi i ngjyrës të flokëve kafe me nuancë të kuqërem do të ishte momenti i duhur për çdo gjë tjetër në lidhje me ndryshimet tuaja të pamjes së jashtme. Një romantik si unë nuk do mund të rezistoj pamjes intensive të flokëve me ngjyrë gështenjë. Nuanca e pasur dhe e gjallë do mund të plotësoj garderobën tuaj dimërore me tone neutrale. Faleminderit që qëndruat me ne, do të jemi përsëri në Publial.